Kur jemi nxënës apo student, nuk e kuptojmë shpesh herë rëndësin dhe ndikimin që ka mësuesi në jetën tonë, në të ardhmen tonë, në atë që ne bëhemi. Por, pasi kalojmë vitet, gjithë kemi një reflektim në një moment të caktuar dhe kthehemi pas në kohë dhe kuptojmë me të vërtetë se cilët kanë qenë ata mësues, të cilët kanë lënë gjurmë dhe kanë ndikuar në personat që ne jemi. Dhe unë në këtë shtatëmarrës, sigurisht duke uruar të gjithë mësuesit gëzuar festën, në shumë mësues që kam ndikuar në jetën time, kam përzgjedhur të ritakohem pas 20 vitesh, por gjithashtu, edhe ta falenderoj për gjithë kontributin që ajo ka dhënë për gjithë nxënësit, por edhe për mua personalisht si një mësuese që ka lënë gjurmë në jetën time. Një nga gjimnazet më të njohura të qytetit të Elbasanit me mësuese apo zyshën Alketa Ipeku, mësuese gjuhë letërsisë. Patjetër. Zysh, kënaqësi. Kënaqësi dhe për mua Çenkuel, që siç e the edhe vetë, takimi me një ish nxënësen tënde pas 20 vitesh është emocion dhe sinqerisht kur unë kam marrë ftesën tuaj, nuk e kam menduar dy herë, sepse jam ndier e vlerësuar dhe pash aty mirënjohjen e një nxënëse timen dhe u gëzova jashtë mase sepse kam parë se si ti e rritur, jo vetëm në moshë, por edhe profesionalisht, ndaj është gjithë një kënaqësi kur shikon nxënësit e tu dhe thua, kjo ka qenë nxënësia ime. Fakt është duhet ta pranoj një nga intervistat më emocionuese që unë kam bërë, sepse gazetari shpeshherë duhet jetë i një anshëm, por na lejojnë emocionet në këtë ditë. Janë emocione shumë të bukura, për të dy janë ne. Absolutisht, po. 7 marsi është një festë që ju kushtohet mësuesve. Rëndësia e cilve ka ndryshuar, duhet thënë, në këto vite. Por le të qëndrojmë te zysh Alketa. Si e kujtonë 7 marsin e parë? 7 marsi i parë për mua ka qënë pikërisht me ju. Kështu që emocion i jashtëzakonshëm, ju ishit fëmijë të klasës së 5 atëherë, sepse thash, ka ndryshuar edhe sistemi shkollor, ka qenë ndryshe, dhe kur unë kam ardhur pikërisht në mars, në prag të festave të 7 dhe 8 marsit, dhe përballesha me një fakt që, domethënë, as më njihnit dhe as ju njihja. Ka qenë një 7 mars shumë i thjeshtë, por mjaft emocionuesi. Dgjoja ndër vite mësuesit kur thonin, domethënë mësuesit e mi që thonin është emocion i veçantë. Ka qenë shumë i thjeshtë, shumë komunikues, shumë i dashur, shumë i sinqert. Sinqerisht e them këtë pjesë dhe emocionet kanë qenë të jashtëzakonshme, sepse thash, ishte një vit që unë kisha dalë nga bangat e shkollës dhe kam filluar punë pas një periudhe 6 mujore, diku tjetër kam filluar direkt tek ju. Pra isha një mësuese shumë e re, sapo kisha marrë diplomën dhe sinqerisht përballesha me faktin që si doja dilja me punën time si mësuese, por njëkohësisht edhe si njeri. Absolutisht, ja ke dalë shumë mirë se të gjithë nxënësit e asaj klase, përveç se u krijua një lidhje shpirtërore që unë mendoj që është shumë e rëndësishme të krijohet midis mësuesit dhe nxënësve, përveç se faktit që qëllimi është të mësojmë, të gjithë kanë zgjedhur rrugë shumë të mira në jetë. Dhe çuditërisht, me pjesën më të madhe prej tyre, unë jam në kontakt të vazhdueshëm, jo me numra telefoni, por nëpërmjet rrjeteve sociale. Të cilat kanë dhe anët e tyre pozitive në fund të ditës. Duhet dish të marrësh më të mirën e gjërave. Tani kur kthehen kokën pas, si kanë qenë këto vite? Mund të themi 20 vite. 20 vite, 20 vite punë, 20 vite rritje profesionale, 20 vite përkushtim, 20 vite sfidat i jashtëzakonshme, sepse, thash, sikur se çdo gjë ndryshon, ndryshon arsimi, ndryshojnë njerëzit, ndryshojnë dhe ne vetë, absolutisht. Kështu që koha të dikton sfidat i jashtëzakonshme me cilat i duhet të përballesh. Nuk janë më ata fëmijët naiv apo aq të pafajshëm sa që ishin në kohën tuaj, ju nuk përballeshit as me telefonat, as me kompjuterat, me laptopët, me smartet e tjerë, nuk ishit as rrjete sociale në atë kohë, por ishit më të ndjeshëm, ndërsa sot teknologjia, avancimi i saj, i ka bërë më syhapur, si të thuash, dhe detyrimisht
edhe ne mësuesit vihemi përballë sfidave të tilla sepse na duhet që të ecim me hapin e kohës. Unë e them gjithmonë që puna me nxënësit, puna me fëmijët është gjithnjë një shkollë më vete. Mësuesi para vitesh ka qenë prindi i dytë, i thoshim ne. A ekziston më ky term për mësuesi ditët e sotme? Ndoshta prindi i dytë jo. Por pak prindësh. Pak prind duhet ditë ta fitoj faktikisht këtë pjesë apo këtë fjalën e prindit. Mos harrojmë që sot nëpër shkolla ka psikolog, ka punonjës social, ndërsa më parë nuk ka pasur të tillë. Dhe mësuesi kishte bënte edhe rolin e psikologut apo të punonjësit social apo kujto, domethënë për të qëndruar dhe për të kuptuar mirë këta nxënës apo këta fëmijë sipas problemeve që ata kanë pasur apo të moshës. Dhe ka probleme të jashtëzakonshme duke nisur jo vetëm dukurinë që mund të ndodhi në shkolla, por koha ka diktuar që ka probleme nga më të ndryshmet, edhe probleme sociale, edhe probleme të cilët nxënësit i mbartin nga familja, i mbartin nga shoqëria dhe i sjellin në shkollë. Por mësuesi gjithmonë duhet të di, të arrijë apo të hyjë në botën e tij apo në psikologjinë e fëmijës. Nxënësi duket nganjëherë sikur ka më të afërt mësuesin, sidomos mësuesin kujdestar. Kur vjen fjala, domethënë, është më afër ti. Ai është në korrent të vijimit në shkollë, të përparimit të nxënësve, është në kontakt me familjen, me prindrit për çdo gjë. Ndaj thash, koha të dikton problematika të ndryshme, sfida të reja, të cilat bashk duheti përballoj. Të bësh këtë vijën darse midis punës dhe familjes është pak e vështirë. Si ja ke dalë në këto vite? A e merë me vete punën në shtëpi, a je një njëri që përfshiesh emocionalisht, ndoshta në problemet e nxënësve, sepse nuk është e lehtë të kesh një punë kur je në kontakt me shumë të rinj, adoleshent, aq më tepër? U bën të paktën janë gati 20 vite që unë punoj, kam kaluar si mësuese në gjimnaz, në gjimnaze të ndryshme të qytetit dhe vetëm për gati 12 vitet e fundit jam në këtë shkollë dhe por që punoj me adoleshent. Dhe të thash, koha të sjell sfida, të sjell njerëz të ndryshëm, problematika nga më të ndryshmet, me të cilat ti asgjë e mendon, por kur e kthen syt nga vetja dhe edhe ne jemi familjar dhe i kuptojmë. Domethënë, jo gjithçka na ecën ashtu siç duam ne, edhe në jetën e përditshme, përball një problemi apo gjithçka mund të jetë pa parashikueshme në jetë. Ama që ngarkohemi ne me problemet e nxënësve, ngarkohemi shumë. Shpesh herë harrojmë atë vijën darse sa ndonjëherë të siguroj që fëmijët kur kanë qenë vajzat, kur kanë qenë dhe më të vogla, duke sikur ndjeheshin pak xheloze. Shiko, fëmijët e tu jemi ne. Prandaj, por tani që domethënë ato e kanë kaluar këtë fazë, kuptojnë fare mirë, por mësuesi dashur pa dashur e merr punën me veten në shtëpi. E merr kur bën ditarin, e merr kur bën kur korrigjon dhe kur korrigjon ato teste apo ato punë me shkrim, e se çfarë kemi ne, detyrimisht aty të shkon mendja, po ke ky. Domethënë dhe kur shikon një nxënës i cili gjithmonë ka qenë i rregullt, i ka pasur një vijim të jashtëzakonshëm, një përparim shumë të mirë, ti thua që si ka mundësi që ky domethënë më ka dalë kaq dobët dhe për një herë diçka të shkon, diçka e ka pasur, duhet të ketë diçka e shkakton, ose kur e shikon të shqetësuar, të përlotur, apo që ka një lloj çrregullimi në sjellje, karshi të tjerëve, dhe të bën për një herë përshtytje. Dhe flasim për një mësues që njeh mirë nxënësit e tij, se ne nuk japim vetëm në një klasë, por mësuesi kujdestar e ka të pamundur ta ndaj klasën nga familja nganjëherë. Ndoshta të rinjtë e sotëm gjykohen, themin thonjza që nuk lexojnë aq shumë, që nuk i kushtojnë shumë rëndësi studimit si disa vite para. Si mendon se është e vërteta duke qenë kontakt të përditshëm me ta, a janë ata aq kërkues për të ardhmen e tyre? Si shikon të rinjtë e sotëm? Shikon, nga brezi në brez kanë ndryshime të jashtëzakonshme. Dhe ta them me pasërtim dhe me keqardhje, që vërtet është një brez që do duhet të lexonte më shumë. Nuk dua ta pranoj që nuk lexojnë, sepse kjo varet nga interesat apo objektivat që ka gjithë se cili. Ama duhet gjetur një mënyrë imponuese, qoftë edhe nga mësuesit, sidomos nga mësuesit e gjuhës shqipe dhe të letërsisë, një lloj imponimi
për t'i detyruar në thonjza, për t'i futur në atë dhinën e leximit, në rrugën e leximit, duke prekur qoftë edhe ato që ata libra që atyre u intereson, derisa të nxisësh tek ata një lloj kultivimi për të zgjedhur atë letërsi që duhet të lexojnë. E shohin ata arsimimin si rrugën ose mënyrën e vetme drejt suksesit? Apo tashmë dhe teknologjia? Në shumë raste, jo. Në shumë raste, në raste të tjera, po. Ka specifika të veçanta. Por, thash, në sënë si sot marrin modele. Tham pak marrë që rrjetet sociale e kanë të mirën e vetë. Në me thënë, po pa tjetër. E ka të mirën, e ka të jashtëzakonshme. Por, teknologjia sot i mëson në sënë si dembel. Dhe kjo është një nga arsye që situacion larguar dhe pak nga libri. E gjenë gjë të gatshme, edhe librin e gjenë të gatshëm në internet. Libri emocionin e vërtet ai pikërisht kur ti e shfleton, kur e prek. Edhe ajo aroma që ka libri. Absolutisht, ne na ndodh shpesh që ti rikthehemi librave për herë të dytë apo për herë të tretë, libra të cilët të kujtojnë dhe lën gjurmë në jetën tënde, libra të cilët të kanë dhënë një mesazh shumë të fortë kur përballesh papritmas me një problematik të caktuar të duket sikur e ke hasur diku dhe kujtohesh që e ke lexuar në rreshtat e një libri dhe i rikthehesh dhe thua, librit nuk i ikën kur koha. Libri është i vetmi ndoshta që nuk del nga moda. Sa bukur që këtë ditë dam kaq mesazhe të rëndësishme që ka akoma zysha dhe jam e sigur që ka në të gjithë Shqipërinë zysha që e duan me kaq pasion dhe përkushtim punën e tyre. Po, absolutisht po, është, unë njoh, kam kolege, kam i kesha të mijat të cilat janë në profesion, por që edhe mund të kenë dalë në pension, por kanë atë pasionin për profesion si në ditën e partë të tyre. Por interesit rinjve për të bërë në të ardhme, mësues ka rënë, të shikojmë edhe të aplikimet. Tani, unë nuk, ndoshta, jo se nuk dua, po nuk kam përgjigje për këta. Por nuk dua që në këtë ditë feste të përcjell atë mesazh që ndoshta nuk duhet. Ne mund të themi që mësuesia është një profesion shumë i bukur. Mësuesia është një profesion dhe një mision i jashtëzakonshëm në këtë jetë. Pa mësues nuk ka të ardhme. E vërtet, kush, e vërtet. Çdo mjek, çdo artist, çdo mësues vet ka, domethënë, kalon nëpër duart, nëpër filtrin e një mësuesi, për të arritur aty ku ka vajtur, kudo që të jetë, në çdo vend të botës, në çdo dimension, ai ka kaluar nëpër duart e një mësuesi. Një mama mësuese në profesion, mamaja e dy vajzave të cilat kanë zgjedhur fushën e mjekësisë. Si është raporti që ke me to? Cila është këshilla që ti ju ke dhënë gjatë këtyre viteve, ndoshta meraku që ke patur si nën, por edhe si mësuese për të ardhmen e tyre, si mësuesja e tyre, udhërrëfyesja? Shiko, e di që më kujtove, mesazhin e vajzës madhe sot ishte pikërisht ky. Dhe më thoshte, ti mësuesja ime e përhershme, sinqerisht. Ajo e ka dashur shumë letërsin dhe unë nuk e di në momentin e fundit, një nga mësueset e shkencave, kolegja ime, ja ka kthyer mendjen për të shkuar në atë rrugë. Nuk ka lënë, si them sinqerisht, asnjë libër pa lexuar nga programi që i takonte, por edhe më tej. Dhe i jepej edhe të shkruante edhe gjithçka. Vajza e vogël ka qenë natyrë ke shkenca. Dhe historikisht e kishte të ndarë mendjen që dua mjekësinë dhe mësuesin nuk e shihnin as pak, për hir të vërtetës. Por thash, puna me nxënësit është shkollë. Më kam mësuar sicile me vajzat e mia dhe kur kanë qenë adoleshente, sepse duke parë problematikat, kërkesat e të tjerëve, arrija të kuptoja dhe botën e tyre. Ne i mësojmë fëmijët, por edhe fëmijë, edhe ne mësojmë prej fëmijëve. Është e padiskutueshme. Thash, ndoshta ato janë një hap para nesh në të tjera gjëra, por edhe ne jemi ndaj, duhet të ecim me hapin e kohës. Mua më kujtohet kur vije në klasë edhe ke qenë nga ato mësuese që për te mësimit ndaj edhe gjërat të tuat me nxënësit, bëje edhe biseda dhe flisje shumë për librat që ti i bleje vajzës tënde që në moshë shumë të vogël. Kishe vetëm një vajzë atëhere. E kam pasur unë në shkolla tona, kur kemi qenë në shkolla 8 vjeçare, ka pas biblioteka shumë të pasura, për hir të vërtetës. Dhe kam qenë një lexuese jashtëzakonisht e rregullt në bibliotekën e shkollës. A
ato libra që ishin të kohës, që libri ka vlerë në çdo kohë. Nuk ka rëndësi se çfarë kohë kalon, koha të dikton problematikat e veta, koha të dikton mendimet apo mesazhe që do të përcjelli, por ama gjithë secili merr atë që duhet marri, merr vlerën që ky libër përcjell. Dhe gjithmonë e kam pasur këtë dëshirën, jo thjesht për të lexuar se duhet lexoj se do mami që është mësuese letërsie, por jo, duhet lexoj që të jetë një njeri i formuar, sepse mbi gjitha libri të edukon. Të edukon, të formson, të jep vlera qytetarie dhe për këtë arsye njeriu do përballet në çdo lloj pune që mund të bëj, në çdo lloj profesioni që mund të jetë, do mblidhet, do takohet, do jetë në një konferencë, do jetë në takim me miq, do diskutohet për librat dhe asnjëherë nuk do të ndjej veten inferiore përballë të tjerëve që po cili është ky. Ne shpesh përdorim personazhe, domethënë për të identifikuar një karakter të një njeriu, të një individi diku për gjithçka. Atëherë pse duhet përballesh pikërisht me këtë lloj? Ndoshta kjo është një pyetje e vështirë, por unë do ta bëj. Cili është libri apo autori që ka ndikuar në jetën tënde më së shumti? Shiko, ka shumë. Për mua klasikët mbeten të paritshëm. Unë dashuroj Remarkun, por është i jashtëzakonshëm Balzaku, me mesazhet e forta që përcjell sidomos për familjen. Hugoi, domethënë, por nga autorët shqiptar do të veçoja shumë Kongolin. Kongolin. Atos Kongolin. Unë të falenderoj shumë. Do t'a lë të gjithë kënaqësinë që ta mbyllësh këtë intervistë me një mesazh. Nuk e di, mund të rrini me orë të tëra dhe të flisnim, të ktheheshim pas në vite. Do të uroja të gjithë mësuesit kudo që të janë. Do me thënë, të gjithë kolegët mësues, pavarësisht i njo apo nuk i njo. Ne jemi kolegë. Nga veri unë ju. Dhe do t'i thoja, ti jenë më të fort për veten e tyre. Të ruaj dinjitetin dhe respektin për vete. Ne jemi ata që do t'ua imponojmë këtë respekt brezave. I bashkojmë absolutisht urimit tënë, duke të falenderuar që u bëre pjesë e emisionit tim dhe ekranit të News 24, ne do t'kalojmë në pjesën e dytë e emisionit. Falenderit.